Pidió la plergon pa conta. Ah, Ce ci se a moi me giuit. Alo. Ku? Në observatorium. Sonda. Me fshi, okej, u bo. U kry, hajde shi jem tëm. Ku the? Observatorium? Në observatorium, njerë një po fshi. Qka me po fshi që po ka punë? A mund viti sho yjet? Yjet kisha pas qef mi shiku edhe unë, me u knaqë. S'po kom kohë, duhet me la, me fshime, qka me bo? Të lutem, e kam andër. Andër? Andër e kam, ti shoj vjetë.